Flasim për ngjarjen e rëndë që ndodhi në Fier para pak ditësh, që një zonjë nuk mund të paguante dot energjinë dhe ju shkëput energjia dhe ajo humbi jetën për shkak të ftohtit. A do të rishikohen këto skema të ndihmës ekonomike për familjet në nevojë? Cila është zgjidhja? Po ju thatë që kanë fakt ndihmë ekonomike, po rezulton që njerëzit nuk kanë mundësi të paguajnë energjinë me shumë qartë që janë procedura të mirë përcaktuara. Unë vetë nuk kam punuar në mënyrë të drejtë për drejtë, se kam mbuluar një sektor tjetër. Por në ministri përkatëse, në momentin që është analizuar skema, në 2013-ën, ato persona që kanë dalë nga skema janë vlerësuar në gjykim të teknikëve si persona që e merrnin atë ndihmë në mënyrë abuzive. Dhe është liruar skema ndihmës ekonomike nga persona të cilët rrinin në skem për të mos shkuar dhe për të punuar. Ne vim të dyja nga fushata elektorale dhe e dim shumë mirë që njerëzit e kanë shumë kollaj të kërkojnë një gjë kur jenë në fushat dhe mbas fushate, të kërkojmë punë. Unë po flas me eksperiencën time personale. Dhe kur i kërkon që të shikoj një vend vakant që ka zyrat e punës, dhe po marrë rastin e Sarandës, që e kam vetë përgjegjësi, kishim 19 vende pune, asnjë nga të rinjt apo persona që kërkonin vende pune nuk shkuan tek vende punës. Po kërkonin një punë në shtet. Kjo mentalitet duhet të ndryshoj. Vendi punës i ofruar nga zyrat e punës ishin 19 dhe rinin mbosh. Zyrat e punës janë struktura të cilat në mënyrë të vazhdueshme kërkojnë punonjës në Berat, në qytete të tjera dhe për te faktit të emigrimit të personave. Ka edhe shumë persona që janë të rinj, të cilët, por nuk ka të bëjë me pagën e ulës, e besoj paga e ulët është një referencë që mund të jetë edhe pjesë e abuzivizmit në informalitet, po do i themi besoj kësaj nëse do e keni si pyetje, por mbi të gjitha është edhe i lehtësisë për të shkuar për të punuar në një sektor. Nëse flasim për punë, dhe nuk bëj referencë zonjës, sepse nuk e njoh formatin e familjes dhe të arëve të saj dhe ndjekë qardhjen më të madhe personalisht për atë zonjë, sepse duhet jetë nën me fëmijë. Po flasim për gjithësi për punësimin. Punësimi është o në privat, o në shtet. Kur fillon dhe diskutohet, ky nuk është kriter. Punësimi është punësim dhe në ditë dhe kohë të vështira, të gjithë ne apo kushdo që ka punuar jashtë, ka punuar edhe në punë të vështira. Kjo nuk do të thotë që në Shqipëri nuk ka papunësi. Kjo nuk do të thotë që papunësia nuk duhet luftuar. Por treguesit kanë ardhur gjithmonë në ulje. Dhe edhe në vitin 2019, ai që quhet vit normal, ishte 11.2%. Dhe shkoi në 12.2% sepse unë ju thash pak më parë. Ai ndërtim që thotë zonja Tabaku, për këto 2 vjet, qoftë nga fondet e rindërtimit apo nga stimuj të tjerë, ka sjell punësim. Dhe numri i punësuarve në të gjithë sektorin privat, përfshirë dhe atë shtetëror, është rritur, nuk është ulur. Kështu që është shumë kollaj të gjykosh se sa e lehtë është të japësh një recetë shëruese, por recetë shëruese nuk shkojnë tek formatet korruptive. Unë jam shumë dakord me ju dhe ju e dini shumë mirë që unë jam kundër çdo procedure korruptive, sepse kjo është në të mirën tonë, të të rinjve, të fëmijëve tan. Por ne në koncept, kur flasim për ndihmë ekonomike, fondet janë, por skemat duhet të pastrohen për ato kritere që janë të nevojshme. Ndërkohë, nuk mundet që të merë gjithmonë koncesioni në shëndetësi apo koncesioni rrugës së Arbrit për të gjykuar që kjo nuk është e nevojshme si politik. Pastaj çfarë ka brenda, le ta lëm spakun të flasë dhe unë jam shumë dakord që nëse ka të shkojnë të gjitha aty ku duhet të bëhen. Po çfarë opinionesh dhe propozimesh mund të jeti jepni për këto lloj familjesh në nevojë, për këtë lloj kategorie? Së pari, se kam përdorur në njëherë kur fatkeqësim për politikë dhe s'kam për ta përdorur sot, po bashkohem me atë që tha zonja Denaj, në fakt ishte një rast tragjik. Ishte një rast që duhet ta bëj politikën që të reflektoj se çfarë nuk shkon. Dhe duhet përdorur për të bërë ndryshime në politika. Unë çdo gjë e lidh me rritjen e çmimit të energjisë këtu e 7 vite më parë. Rritja e çmimit të energjisë dëmtoi 74% të familjeve, kjo shoqëruar me rritje të çmimit të ujit në disa qytete, me rritje të çmimit të shërbimeve në disa qytete, me një rritje të përgjithshme të çmimeve, ndërkohë që flasim është rritur çmimi i energjisë elektrike për bizneset e mëdha, është rritur çmimi i bukës, i ushqimeve, nuk është tendencë globale, jo. Këtu që ne përjetojmë jetohet ndryshe sepse ne kemi fatkeqësisht një popullsi më të varfër. Nuk e përjeton njësoj Shqipëria një rritje çmimesh siç mund ta përjetoj një shtet evropian që ndoshta ka një ekonomi më të konsoliduar. Dhe shoh me shqetësim që ajo rritje çmimit të energjisë nuk është shoqëruar me mbështetje të familjeve në nevojë. Shteti e ka për detyrë, nuk kam ndërprer asnjëherë. Nuk është saktë.
Nuk ju kam ndërprer asnjëherë. Duhet të themi se nuk shteti e ka për detyrë që të siguroj shërbimet minimale. Sot dëgjova dy komisionerë që kishin folur për këtë rast. Shteti e ka për detyrë që shtresave nevojë të siguroj ngrohjen, të siguroj ujin e pishëm. Është e pakonceptueshme që në mes të qytetit të ndodh kjo. Kjo thënë, ndërkohë që ti mund të kishe pasur mundësi dhe këtu e lidh përsëri dhe nuk ma ndryshon askush asnjëri mendjen, me inceneratorin e Fierit. Ti ke hedhur 30 milion euro në inceneratorin e Fierit që e ke sot një sken krimi, e ka thënë Spaku që është një sken krimi, ndërkohë që një zonjë humb jetën se ka një vit pa energji elektrike nga i ftohti. Dhe këto realitete të ndryshme që tregojnë sigurisht Shqipërinë se si është realisht dhe Shqipërinë se si shitet sot, tregojnë me të vërtet atë që ka ndodhur në këto vite në pjesën më të madhe të familjeve. Janë rritur taksat, është rritur tarifa e arsimit, ti shkon në universitet, është rritur energjia elektrike, është rritur çmimi i urbanit, janë rritur në mënyrë të natyrshme që të gjitha dhe njerëzit pak nga pak i kanë pranuar këtë rritje.